Qëta kupton popullësia, unë e se një as ferat shalin, as pek imagjin, kur një si këm taku, për posë që tonë kuven, e para. E dyta, po është e vërtet, një kohë jëmë akuzu, mirë po qështë jështë së ne kontrollojmë dhëtë, qëfar, ne mund të kontrollojmë është veprime tonë, të dokumentojmë, të dokumentojmë, që performanca jonë ka qenë ndershme. Qëfar mund të bëjmë është jalojmë procesit të drejtsis. Dhe procesi i drejtsis në 12 pika të gjitha ata që ju i referoni, ka pas shpallje të pafajshme. Zoti Muja, as ma shumë, as ma pak, ajtë që ka qenë e kam thonë, mund është me konë edhe bukë për mësë edhe mësë mirë njësë që është e jutja,